Deputeti i Partisë Demokratike Enkeleda Libeaj ka thënë se ngjarjet e fundit, ajo grabitje së prokurorisë së Durrësit, por edhe arratisja një ditë më parë një personi nga ambientet e gjykatës së Vlorës, ka ndodhur pasi shteti Ramës është kapur nga krimi. Do të ndjekim deklaratën. Krimi që ka kapur shtetin e Tiranës ka bërë një tjetër goditje kriminale sot. Ja ka arritur të bastis mu në zemër edhe vetë organin i cili supozohet të luftoj atë krimin pra pa mëshirë. Në prokurinë e Durrësit është grabitur serveri i të dhënave të çështjeve penale. Pikrisht në prokurinë e Durrësit, ku pas denoncimeve të opozitës, janë mbledhur të dhëna hetimore për disa nga çështjet më të rënda të krimit dhe të korrupsionit të qeveritarëve. Para dy javësh, kësaj prokurorie ju grabitën dokumenta të rëndësishme të hetimeve penale. Kryeprokuroria e Durrësit, Donika Prela, jo vetëm që nuk mbajti përgjegjësi, por u gradua nga shoqja e saj, Arta Marku, me urdhër të Edi Ramës dhe të Fatmir Xhafës, si kryeprokurore e krimeve të rënda, në shkelje flagrante të ligjit për organet e drejtësisë. Një i burgosur me rrezikshmëri të lartë, largohet i pashqetësuar, arratiset nga salla e gjyqit. Të gjitha këto janë pasoja të kapjes së shtetit, nga krimi, një shtet i shpartalluar që mbron kriminalët dhe godet njerëzit e thjeshtë. Kësaj qeverie të bërë njësh me krimin, që ka kapur prokurorinë, ka kapur dhe gjykatat, e që është vënë në mbrojtje të krimit dhe në shkatrim të provave, i ka ardhur koha të humbë vula një herë e mirë.